që pas përfundimit të edicionit të dytë, Luiz Eli dhe Orta Gexhari u përfolin se do të realizonin një film së bashku, ku do të ishin aktorët kryesor. Në kuadrët e dashurisë është filmi i cili po pritet me padurim nga publiku që të dalë në tetor të këtij viti. Dhe së fundmi, një komedi romantike ku dy emrat më të përfolur gjatë edicionit të dytë luajnë rolin e burrit dhe të gruas. Dhe së fundmi Luizi ka zbuluar se emri i tij në film është Besi, si dhe ka rrëfyer disa momente të sikletshme që ju është dashur të kaloj gjatë xhirimeve të filmit, siç është skena e puthis të cilën ata kanë përsëritur 7 herë. Personazhi në film ka të bëjë me një pjesë e jetës sime shumë të rëndësishme që e kam përjetuar vetë. Ndoshta kjo është arsyeja që e kam gjetur veten në atë rol. Më pëlqen sepse shoh veten ku jam sot dhe rikthehem tek Besi që kam rolin në film. Skena më e vështirë ka qenë skena e puthjes. Mund ta quaj puthja e djallit. Ishte një moment shumë i sikletshëm, aq më tepër që e kemi bërë 7 herë prova. Është goxha e vështirë të punosh me Olten, ka shumë kërkesa për filmin. Nuk e kisha menduar kurrë që do të ishte në një rol si bashkëshortja ime. I vetmi moment i filmit që më pëlqen shumë është momenti kur thamë të divorcohemi, tregoi këngëtari.